Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu salati wa tamu taslima lil mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun xhelle xhelaluhu për gjitha mirësitë e tij, salavatet mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër të pranishëm, prej sot disa javë do të shoqërohemi me një temë inshallah, e që është pjesë e temave që i kemi trajtuar vitin e kaluar. Vitin e kaluar dhe atë para tij kemi trajtuar temën mbi edukatën. Edukatën ndaj prindërve, ndaj njerëzve në përgjithësi, fëmijëve, mësuesve, prindërve, edukatën e rrugës dhe llojet shumë ta kemi folë me mujë. Dhe e kemi lanë që të flasim, të përmbyllim këtë temë me një edukatë të veçantë ose me një përkujdes të veçantë, do të flasim për edukatën ndaj dietarëve. Edukatën ndaj dietarëve dhe hoxhallarëve. Pra, prisëve të fesë. Këtë e kemi lanë në fund edhe pse kjo do duhej të ishte e para në vlera, por e kemi lanë për fund, edhe pse këtë temë vazhdon, por ne po flasme si trajtim tonin personal që kemi ba, qysh edhe dini, kemi qef që temën të cilat i trajtojmë, ti përmbyllim me qëllim që qaj gjenerat, qaj person, do thot të mjaftohet në mënyrë të përgjithshme rreth temës që trajtojmë. Të ndershëm vëllezër, kjo temë është shumë delikate, shumë e rëndësishme veçantë, nuk përmbyllet kjo me një ligjërat. Do të na shoqërojnë disa ligjërata për shkak të rëndësisë së veçantë që e ka tema, pra edukata, sjellja ndaj dietarëve, ata të cilët e bartin emanetin e Zotit. E gjithsesi logjika e shnosh thret në këtë. Nëse ne do duhej mos sjell mirë ndaj prindërve që na kanë janë sebeb shkak që na kanë lindë, do të mos sjell mirë ndaj mësuesit i cili na mëson, do të mos sjell mirë ndaj fëmijëve që bashkëjetojnë me te, ndaj shokut, kafshëve, insekteve, ambientit, edukata pastaj e gjumit, edukata para gjumit, edukata ushqimit, edukata para kryerjes së nevojës fiziologjike, Allah e nderoft e krejt këto, patjetër se edukata mbi ata që bartin emanetin është më e rëndësishme. Për faktin se të ndershëm vëllezër, në radhë parë për këtë kategori të njerëzve, të shoqërive, ka folë Allahu xhelle xhelaluhu. Këta njerëz dietarët, e që pjesë e tyre janë edhe hoxhallarë, i ka akredituar Allahu xhelle xhelaluhu. Ka folë Allahu në Kur'an, ka folë pejgamberi alayhis salam, janë mësuesit e njerëzimit. Dietarët, hoxhallarët janë mësues të njerëzimit. Janë edhe mësues shpirtëror, po janë edhe mësues edukativ. Bartin pra emanetin e Zotit. Hoxhallarët e mbi ta mësuesit e tyre dietarët janë ata që dinë më së miri për Zotin. Prandaj patjetër se duhet të dimë edhe ne rreth tyre pak më thellësisht. Edhe pse jam i vetëdijshëm që nuk jam unë i pari si hoxh që flas për këtë temë, por në këtë xhami për herë të parë po e trajtojmë. Edhe me këtë xhamat për herë të parë po e trajtojmë. Si zakonisht e dini vëllezër që temat shumë rrallë i përsëritim. Për faktin se kemi qef çat temë, siç thash, më ia dhon hakun temës, edhe me kap një temë tjetër që të krijojmë një diapazon të dijes në segmente të ndryshme. Të ndershëm vëllezër, pozita e dietarëve te Allahu është shumë e veçantë. Dhe për shkak të ajeteve, të citateve të shumta dhe haditheve të shumta, pra ka fol Kurani, ka fol Suneti për dietarët, e në mesin e tyre janë pjesë e tyre edhe hoxhallarët, po flasim në mënyrë botërore, nuk jam të fol në mënyrë selektive, unë më fol vetëm për hoxhallarët e Kosovës. Fillimisht jam të fol për dietar në renome botërore, që nga koha e sahabëve e tutje, e pastaj nesin zënës, inshallah të dijes, jem pjesë dikon e këtyre myshdeve, si hariqeve, ose citateve dhe haditheve. Të ndershëm vëllezër,
Duke qenë se Allahu xhelle xhelalu e ka marrë përsipër me fol për një kategori të robëve të tij, i bie se kjo kategori e njerëzve kanë pozitë tek Allahu xhelle xhelalu. Pra, dietarët kanë pozitë tek Allahu xhelle xhelalu dhe këtë e ka nominu Allahu xhelle xhelalu në Kur'an në suratul Mujadele në citatin 11 thotë Allahu xhelle xhelalu yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu xhelle xhelaluhu i ka ngrit në shkallë të larta nga ju besimtarët dhe ata që janë të pajisur me dije, dietarët. Pra Allahu xhelle xhelalu i ka specifiku dy kategori të shoqërisë, besimtarët, pastaj dietarët. E dietarët islam kur e komentojnë këtë citat kuranor, thonë se këto hynë të gjithë ata të cilët marrin dije, harxojnë kohë për dije, investojnë në dije. Unë ndoshta në çdo element që e ceki po du me përcjell edhe mesazh, jo vetëm me fol për dietarët. Ata gjithsesi që i kim temë trajtimit, edhe hoxhallarët janë temë trajtimit. Po unë po kam qef që edhe ju me kanë pjesë e qytyne. E qysh bëhat xhamati pjesë e qytyne argumente? Bëhat kur ndan kohë me marr pjesë në derse. Sikur sot. Ju e dini sot edhe jam i vetëdijshëm edhe jam mirënjohës për secilin për juve që ndan kohë vjen para kohe, inshallah ju vini për shkak që në ditën e xumë sa më herët me ardh në xhami, kur gjë mos bash, ti jeni ibadet. Kjo ke jashtë temës, po veç po du me i shpjegu disa gjëra. Në ditën e xumë, sa më herët që vjen në xhami, sevapi është shumë i veçantë. Është sikur me therr kurban. Tani aty ka ardhur kurbani sipas kohës që vjen. E ka radhit pejgamberi son, por e ki sevapin e therrjes të kurbanit sa ke arti para se me hyp hoxha në hutbe, ti veç ke therr kurban. Kjo është një. Po edhe me që shpjegohet, flitet për din, unë jam poshtë i vetëdijshëm se nuk e kisha plan me thonë këto, po biseda e të hik biseda. Në ditën e xumë vëllezër mjaftoj me hutbe. Në ditën e xumë mjaftoj me hutbe. Hutbja është obligative. Që ky dersi që mahet para xumës, kjo nuk është obligativ. Nuk ka të bëj kur gjë me xumë. Por hoxhallarët e vendit ton, edhe disa vendeve tjera, duke qenë se mundësia për me e taku xhamatin është e veçantë, e shfrytëzojmë rastin për me përcjell ligjërata, këshilla, mesazhe. E pastaj me kalimin e kohës këto kanë kaluar derse ligjërata të rregullta. Prandaj ti llogarit e vetveten tonë pjesë e marrjes dijes. Edhe hin te Allahu regjistrohesh, bash pjesë e çitin argumenteve. Jashtë këtyne, jashtë kësaj ditës. Që aty ku ti frekuenton çat xhami, merr pjesë në ders. Ndaje minimumi 1 orë në javë. Minimumi 1 orë në ders në javë njëke. Unë po them vëllezër se kisha plan mi thon këtë fjalë për shkak se tema është e gjanë, po patjetër po duhet me elaboru praktikisht. Ka njëherë njeri kur ka shumë, kur i ka Zoti shumë pasuni, din me keq përdor. Kur njeri në fukarallak, në varfëri, i rrin gati gjanave më shumë, se din që s'ka boll e run. E mu po më duket, jo që ky nuk është vetëm mendimi im, është edhe i hoxhallarëve të tjerë të vendit që po më duket që po thëmë, një në nanë, Allahu ka dashur ka qenë shumë hoxhallar në vendin tonë, edhe mohon shumë ligjërata, një javë në Prishtinë, po flas në kryeqytet, mbi 10 ligjërata një javë mohon. Përveç ditës xumë, minimumi 10 ligjërata mohon nëpër xhamia ndryshme nëpër kryeqytet. Ama numri pjesëmarrësve është shumë zhgënjys. Numri i xhamatit është shumë zhgënjys, është me të ardhur keq. Këtë punë hoxhallar veç e bujnë fi sebilillah, se është vështirë, do thotë kur të shyrë sa xhamat ka nëpër xhamia të mëdha, si kjo, xhamia Matit, xhamia filan, kur të shyrë sa xhamat marrin pjesë në ders, i vjen keq hoxhës. As më tepër kur pash një pjesë e madhe të xhamatit kërkoj shumë mirë kuptim, nuk është kritikje, kjo këshill, se jam i vetëdijshëm që ka më ardhur koha çaj person më pendu. Vjen del para xhamis edhe kalon kohën në muhabet. Hoxha ka zënë ders në xhami.
ose shkon pin kafe. E unë mendoj nuk është respekti i hoxhës tën minimumi një ders një javës mos njangu. Merre këto çish dush. Ndesh merr emocionalisht, ndesh merr si kritik, këshill po të. Nëse dën me hi me kon pjesë që dy në argumentet, një orë një javë. E vëllezër, nuk mësohet feja me një këshill të xhumas. Hutbia e xhumas është këshill e përgjithshme. Na i quajmë fast food me gjuhën e kohës. Hutbia është fast food. Me fast food nuk mohat trupi. Ligjërata që janë javore, janë bazament. Kështu që këta e thash për te programit që kisha me thonë, po e thash që me ka një vetëdijshëm që në ditën e gjykimit, kur të shohin njerëz, kur të shohin të tjerë të u shpërbly, se e kanë nda një orë një javë, me marrë pjesë në ders, edhe nëse ti e din që atë ligjërat i shpërblesht e Allahu. Pas tash nuk po flas për argumente që flasin se janë të shumta. Pra të ndershëm vëllezër, Allahu po thotë kam ngrit në drejtë nalta besimtarët dhe kërkuesit e dijes. Në pjesë e kërkimit dijes edhe ti. Pastaj të ndershëm vëllezër, duke qenë se dituria mas pari është cilësia e Zotit. Dija është sifati i Zotit, atributi Allahut xhel xelalu. Për atë arsye Allahu e ka ngrit diturinë dhe i ka ngrit ata që i marrin këto vlera. Dhe pa krahasueshëm, dija është mbi çdo lloj pasurie, ose thonë më mirë, pasuria e dijes është mbi çdo lloj pasurie tjetër që është, do thotë, materiale. Në radhë parë dija është ibadet. Pra, marrja e diturisë është adhurim, është afrim te Zoti xhel xelalu. Çdo dije që e merr, qoftë që lexon, qoftë që merr pjesë në ligjërata, qoftë që ndëgjon ligjërata, edhe këto shfrytëzone. Sot është elhamdulillah mundësia që se kemi pas na në rinin tonë, se kanë pas prind tonë edhe t'juft ose gjyshrit, me ndëgju ders ka jenë shku me vetur me ndëgju ders. S'ka qenë kjo. Sot është elhamdulillah, pra shfrytëzone, edhe ajo është pra hin me lenë Allahut në këto argumente. Pastaj dija është vlerë vëllezër. Dija është vlerë e lartë, cilin e ka akreditu Allahu xhel xelalu. Dituria të ndershëm vëllezër është mekanizëm avancues dhe integrues. Dituria të avancon, dituria të integron. Unë po flas në radhë parë kur e përmeni diturinë për diturinë fetare, shpirtërore ekskluzivisht, por këtu hyn edhe çdo lloj diturie tjetër. Çdo lloj diturie, edhe jetës së kësaj bote, çfarë do lloj shkenci që është e dobishme, hyn pra të integron, zhvillon nëse ti e merr. Dhe injorimi i çdo lloj diturie të bën të paditur. Për atë arsye të ndershëm vëllezër, dituria është e vetmja çështje që Allahu xhel xelaluhu ja ka propozuar pejgamberit alayhis salam me u lut mjashtu. Thot Allahu xhel xelaluhu wa qur rabbi zidni ilma. Dhe thuj o Zot, shtoma diturinë. Askon nuk e gjejnë Kur'an të thonë o Zot, shtoma pasurinë. O Zot, shtoma këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë. E vetmja çështje që Allahu i ka propozuar, i ka sugjeruar pejgamberit alayhis salam me shtu është dituria. Prandaj edhe kjo e bën shumë të veçantë diturinë. Kështu e komentojnë dietarët islam. Pra, kur e komentojnë këtë citat dhe pjesë e këtij citati është dituria, thonë se sikur të kishte diçka më me vlerë se dituria, Allahu do të thonte, do t'i sugjeronte pejgamberit alayhis salam, thuj, pra kur të bësh ti lutje, lutë Allahun e ta shton edhe diçka tjetër. Vetëm çështje. Për shtim është dituria. Në të kundërtën të ndershëm vëllezër, ignoranca pa dituria është e kundërta. Nëse dituria është dritë, dituria të ndriçon, dituria të ndriçon zemrën, shpirtin, mendjen, trupin, rrugën, rrugtimin, krejt kundërtën është ignoranca, xhahiljeti, pa dituria. Pa dituria është errësirë. Pa dituria errëson zemrën. Pa dituria errëson mendjen. Pa dituria errëson rrugën. Nuk mundesh me pa rrugën mirë. Prandaj dhe tham që Kurani, mesazhet hyjnore thrasin në shtim të diturisë. Po ashtu të ndershëm vëllezër, të shumta janë mesazhet në Kur'an që Allahu xhel xelaluhu ka porosit pejgamberët e tij dhe pejgamberin e fundit dhe pejgamberi i fundit e ka porositur ummetin e tij
me kërku mbrojtje te Allahu nga xhahiljeti, padituria, ignoranca. Mbrojtje me kërku te Allahu xhallahu nga padituria. E dini rastin e Musait alayhis salam, tregimi është i gjatë, nuk du ta zbërthej si tregim, por pasi që një grup i Ben Israelve kanë shku te Musa alayhis salam në formë të ankesës, se kush u ka myt të afërmin e tyre, Allahu i ka shpall Musait alayhis salam. Kjo çështje është në kapitullin e 2 në Kur'an, suratul Bekare, kapitullin e lopës, për çit punë është mërtu. I ka thënë Allahu i ka shpall Musait alayhis salam, thuju, le ta therrin një lopë. Dhe me një pjesë të lopës ta prekin të vdekurin, ai ka mund gjallë dhe me tregu kush e ka myt. Kryesorja biseda është e gjatë e këtij rrëfimi dhe e keni ndëgjuar, kur ata që po ankohen e hetun që do t'i bin trag, pra do del në shesh manipulimi i tyre, i thanë Musa alayhis salam, apo tallesh me neve? Çka tha Musa alayhis salam? Qale a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Tha Allahu më mbrojt, më rujt, më bë pi ignorantëve. Sikur të kishte një shprehje tjetër, do ta kish përdorur këtu Musa alayhis salam. E pastaj kanë ardhur citatën të ndryshme në Kur'an, pra kërkim mbrojtja nga padia. E me që kërkim mbrojtja nga padituria është shumë e rëndësi, ka qenë prej lutjeve të përditshme të pejgamberit alayhis salam, mëngjes dhe mbrëmje. Allahumma inni a'udhu bika min al-jahl. O Zot, unë kërkoj strehim te ti nga padituria. Vëllazër, unë mendoj vetëm që ky argument ishte në fenë tonë, mjafton më tregu të tjerëve sa i ka dhënë rëndësi Islami diturisë, edhe sa e kanë dëshku paditurinë. Po flasim para 15 shekujve. Kjo bisedë është e para 15 shekujve. Llogaritni, para 15 shekujve, citatet, e dini 5 citatet e para, kanë zbrit për kërkim diturisë. 5 citatet në kapitullin e ngjizjes. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, citati i parë. Lexo, studio në emër të Zotit tënd, i cili ka kriju çdo gjë. Pra, citati i tretë në dituri. Në anën tjetër, lutje të vazhdueshme, o Zot, mbrojë nga padituria. O Zot, ruaj prej paditurisë. Lutje përditshme profetike. Krejt këto kur bëhen bashkë të ndershëm vëllezër, e krijojnë një mozaik të vlerave që Allahu e ka përshkruar me një fjalë. Çka ka thënë Allahu në Kur'an? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Thuaj atyre. Allahu po thot, po bën pyetje dhe vetë përgjigjet. Thuaj atyre, a mund të krahasohen të dishmit me të padishmit? A mund të krahasohen të diturit me të paditurit? Allahu pra ngrit dilemë, parashtron pyetje dhe vetë përgjigjet. Pra, vetë përgjigje këto është kuptimi i përgjithshëm që nuk mund të krahasohen të dishmit me të padishmit. Pra, e zumër citatin non. Po ashtu të ndershëm vëllezër, prej vlerave që determinojnë, tregojnë për pozitën e dietarëve tek Allahu xhallal xhelaluhu, është se Allahu xhallal xhelaluhu ka dëshmuar për vetveten se ai është krijues dhe i vetmi i denjë për t'u adhuruar. Bashkë me të, Allahu ka përzgjedhur që dëshmojnë krijesat më fisnike, që janë melaç, engjëjt. Bashkë me engjëjt i ka përzgjedhur dietarët. Në surën Ali Imran, Allahu xhallal xhelaluhu thotë: "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilm." Allahu ka dëshmuar për vetveten e tij se është i denjë, i vetëm i denjë për t'u adhuruar. Pastaj kanë dëshmuar engjëjt se Allah është i vetmi i denjë për t'u adhuruar, bashkë me ta kanë dëshmuar edhe dietarët. Prandaj, komentatorët e Kuranit të ndryshëm, pa i selektuar me emra, pa i nominuar me emra, flasin komentatorët e Kuranit se ky citat është citati më kulmor që flet për pozitën e dietarëve tek Allahu. Sepse pse i ka përzgjedhur Allahu këtu vetëm dietar, nuk i ka përzgjedhur besimtar, çysh i përmeni më herët. Allahu më herët çka tha? Allahu i ka ngrit dhe kom i ngrit pozita të larta në drejgje, edhe në këtë botë dhe në botën tjetër, besimtar edhe dietar. Këtu i përmeni vetëm dietarët. Sepse
dietarët më së miri e njohin Allahun. Dietarët më së miri e njohin Allahun xhel xelalu. Kjo është një prej kuptimeve ose të mirave dhe vlerave të këtij citati. Po ashtu të ndershëm vëllezër, Allahu xhel xelaluhu deklaron në Kur'an fuqishëm se prej robëve të tij më shumti që ja kanë frikën Allahut janë dietarët. Dietarët për shkak se i njohin Allahun xhel xelaluhu, i njohin ligjet e Allahut xhel xelaluhu, i njohin dispozitat e Allahut, i njohin vendimet e Allahut, njohin rahmetin, mëshirën, butësinë, mirësinë e Allahut, por e njohin edhe ndeshkimin e Allahut. Dietarët janë ata që më shumti ja kanë frikë Allahut xhel xelaluhu. Siç thot Allahu në Kur'an, inma yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Vërtet, Allahu po thot kështu. Vërtet, më shumti frikën ja kanë Allahut dietarët. Pra, ti mos shko mi selektu, mi thon hoj, a dhe filani çështo është ta? Pra, hoxhallarët, dietarët në radhë parë, nuk janë të pagabueshëm. Hoxhallarët janë nxënës të dietarëve. Nuk janë të pagabueshëm. Pra, gabimit janë evidente sepse s'janë melaçe, por prej dietarëve merre dijen, mos i përcjell gabimet e tyre sepse të pamundsohet dija e tyre. Këtu ishin disa vetëm nga argumentet që flasin për edukatën dhe respektin ndaj dietarëve. Inshallah do të vazhdojmë me këtë temë edhe në ligjërata të tjera vijuese. Zoti ju shpërblet për vëmendjen. Alhamdulillah.